Të vetmjet pamje filmike të kësa njare janë pamjet që janë marrë nga një kamer e një biznesi në zonë, ku tregohet një interval i ndjekës policit, që polici i ka bërë këti. Atër, më falë që të asjerojmë të, një herë u tha që nuk janë, pra kanë shkuar pra një biznesi dhe kamerat nuk kanë që në funksion. Kamerat e një lavazhi që ka qenë, që është në itinerarin ku ka lëvizur polici dhe qytetari, nuk punonin. Nuk punonin. U mendua që i ishin, u sekuestruan kamera dhe u konstatua që nuk ishin kujtes, nuk ishin memorie. Janë shkëqyrë gjithë zona, bazuar edhe në dëshmitë që janë marrë punësit policisë dhe raportin e shërbimit që ata kanë bërë. Duke njohur dhe itinerarin. Duke njohur itinerarin dhe janë gjetur pamje, i vetmi segment i ngjarjes është i filmuar deri tani, nga këto pamje është momenti kur këta të dy shikohen në rrugë duke kaluar me një vrapim të lehtë. Por, momente të ngjarjes nuk ka sepse në shkelje të rregullorës dhe ndoshta edhe në shpërdorim të një tenderi që i ka kushtuar goxha buxhetit shtetit për kamerat e trupit punojës të policisë, të dy efektivat e policisë kanë qenë pa kamerat të trupit me si vete në shërbim. Edhe për një